më dhe një informacion në lidhje me një studim që është bërë së fundmi për nënat obeze, të cilat lindin meshkuj ose femra, mendoj, dhe duke qenë obeze, transmetojnë tek fëmia, tek fetusi, ndoshta disa lloj problematikash që më vonë do të përkthehen në sëmundje. Ndalemi pak te ky studimi fundit. Por në studimin e fundit ishte parë që fetuset meshkuj të këtyre grave shtatzana dërgonin sinjale të ndryshme nga hormonet seksuale që janë androgjeni, që, të cilat ndikojnë në shëndetin e tyre për më mbrapa. Do të thonë, shëndetin e tyre seksual, do të thoni? Do të thoni shëndetin e tyre seksual? Si edhe një herë tuta? Ndikonin në shëndetin e tyre seksual apo në shëndetin e tyre në përgjithësi? Në shëndetin e tyre total, por ishin to hormone që bënin të ndikonin në shëndetin e tyre total. Çfarë do thoshte? Studimi thoshte që është pjesa, domethënë, e një fëmije që mund të jetë mbi 4 kg, sepse ne e dim që gjatë shtatzanisë prapërsisht një nënë e shëndetshme mund të marr 9 deri në 12 kg. Por në qoftë se nënën e kemi obezet mbi peshë, obezet shkallës së parë, shkallës së dytë ose edhe në obezitet, atëherë është më e vështirë për të pasur një shtatzani normale të shëndeshme. Në momentin që nëna merr më shumë kilogram se sa duhet, sepse në shtatzanit që janë obeze, ne nganjëherë mundohemi që të paktën mos marrim më tepër, por nganjëherë ta mbajmë edhe peshën normale. Që të shohim edhe shëndetin e bebis, po edhe të nënës. Të nënës, po. Në këtë studim ishte parë që gjithmonë më shumë ato nëna që kishin probleme me obezitetin, këto lloj hormonesh ndikonin që edhe fëmijët meshkuj që ishte parë studimi të kishin probleme edhe ata me obezitetin, me diabetin edhe me mëlçinë.